Kushtet e mirë se së bashku vjen në transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me opsion në flesh informativ të orës 10 në një spari ngjarjet kryesore. Kryeministri Edi Rama takohet sot me homologun e tij të Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski. Takimi në qafëtan pas hyrjes në fuqi marrëveshja për kontroll përbashkët kufitar që lehtëson lëvizjen e qytetarëve dhe mallrave. Lulzim Basha zbulon se cilat do të jenë lëvizjet e para të Partisë Demokratike në ndërtimin e tij. PD ka gati dy nismë antikorrupsion, hetim parlamentar për fondet e Bashkimit Evropian për bujqësinë si edhe për investitorët strategjik. Duke filluar nga sot, transporti publik në Tiranë do të ketë numër të reduktuar të flotës së autobusëve. Unioni i Transportit Publik thotë se janë në situatë vështirë financiare dhe kërkojnë të ulen në dialog. Martin Nikolli punoi si gardës së Republikës, shoferi zëvendësues i kryeparlamentares Lindita Nikolli, i cili u përfshin në një konflikt për motive pronësie në Hamallaj të Durrësit, është arrestuar në flagrancë dhe akuzohet për kanosje dhe plagosje të rëndë. Ali Ahmeti, kreu i BDI-s, plotson kushtin e opozitës për të votuar ndryshimet kushtetuese. Ahmeti dorëzon dorëheqjet e ministrëve dhe të funksionarëve të BDI-s nga qeveria në këmbim të votimit të ndryshimeve kushtetuese. Paktën 75 persona janë vrarë si pasojë një shpërtimi që ka ndodhur gjatë një tubimi politik në Pakistan. Sipas policisë, atentati i cili dyshohet ishte kamikaz ndodhi gjatë një tubimi të Partisë Islamiste në veri perëndim të vendit. Kalaja e Lezhës ka degraduar duke nisur që nga ura hyrëse e kalbur e deri tek muret që rrezikojnë të bien, por shumë turistuaj dhe vendas po tregojnë interes të lartë për këtë aset historik dhe kërkojnë që të investohet për restaurimin e saj.